Attends. On est dans la zone de sécurité. Ça. On plaque ça maintenant. Attends. Zéro. Ouais, c'est bon. Ja, mo, ti me kamionin me rëzove vesh njojin. Ketri këtaj pi kamionet. Dhe këtu na vra. Për vra I të onë, më këna gjesht qi. Pa, pat, që? Ja, ja, shëmë të uve. Se ma dosti I eleki pasti a, ku e gjithë I eleki, në me. Po mërë mërë. Njështë taktika proshë dhe votre pozicion. Pët. E, që gjojmë, vesh pak. Unë avant. Vesh. Po nuk bënë me ka fundi, nuk bënë me shku me kërë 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 Ku? Pesha. Po shumë lagë, se dash në gjujtë e shqipë në Ma balë, ha Rendez-vous dans la zone de sécurité. Pesha të përna pritë e neve. Tudo na panela vim pegar massa. Prit për bajrë Se kena njën të majtë Po on jam maj naltë Ti e poshtë, ti apet dush me ju këtë naltë anë A bëjmë një të të tumë Po rrët e pëmë vështë e I të të gjurë Fais ça. En avant.
sais combien. Deux, il y en a. Il y a, attends, il y a un métavers. Il y en a deux. C'est jaune. Prépare les gars. Très vite, vas-y, attends, stai. Ça te coche, t'es mieux. Pas, coche. Bravo. On est dans la zone de sécurité. Bravo. Sarci powinien stop, pewnie to byłem. Jedyta.